Shqipëria dështon të zbatoj reformat e tregut të energjisë elektrike. Sekretariati i Komunitetit të Energjisë, Meselin Vjen, kritikon qeverin dhe veçanërisht Ministrinë e Energjetikës në raportin periodik për ecurinë e reformave. Si pas sekretariatit, reformat mbeten vetëm në letër. Raporti periodik i publikuar më 1 nëntor thekson se operatori sistemit të transmitimit vijon të jetë i varur nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë dhe nënvizon se ai mund konsiderohet të rësisht i pavarur kur kompetencat t'i hiqen ministrisë. Operatori i sistemit të transmitimit mund të konsiderohet të rësisht i ndarë pas transferimit kompetencave larg Ministrisë e Infrastrukturës dhe Energjisë, por ndarja funksionale mes shpërndarjes dhe furnizimit është e vonuar. Tre kompanitë e reja të ndara ligjërisht të dedikuara për shpërndarjen, shërbimin universal dhe furnizimin me energji nuk kanë kapacitete të veprojnë të pavarura nga zotëruesi aseteve dhe ofruesi licensuar i gjithë shërbimeve që është integruar vertikalisht tek OSHE-ja. Raporti i bën gjithashtu thirrje qeverisë shqiptare që të braktisë idenë integrimit të OSHE-s dhe OST-s, që zotërohet nga keshi për shkak të ndikimit që mund të sjellë në konkurrencë dhe likuiditet. Raportet e zbatimit të reformave, publikuara nga sekretariati, marrin rëndësi themelore, pasi ky i fundit është raportues direkt i përparimit të vendeve të Ballkanit Perëndimor në Komisionin Europian.